Të dashur teleshikues, mirë se erdhët në emisionin tonë Hapësirë Jeshile. Sa për informacion, emisioni jonë nuk ka të bërë lidhje fare me emisionin Hapësirë Blerët. Sot me kamerën tonë kemi ardhur në fshatin Takapas për të parë se çfarë ndryshimi ka për demokracia këto vitet e fundit në bujqësi. Atëherë, po i drejtohemi atij fshatarit aty që kemi përballë. Më falni, juve këtu nga Takapas jeni? O qon, nej! Më falni. Përshëndetje. Selam, o qon. Më falni, ju këtu nga Takapas jeni? Po. Lëm goja, pop! Po, këto tokat, këte rotull, të kujtë janë? Prike e ferra që atje maton. E diri ke i plebje atje, është e imja. Prike e kumbla të poshtë. E diri ke i burri që të bo shurë në mëjtë kodrës, është e vlajtëm, e demit. Më falin, po pse e leni atë zotnin që të pëshurë aty ke toga juj? Nuk thot shishirë, se ka 6 muqës ka rapi i këshiu. O, nuri jo! O, nuri! Pëshurë, ba, pëshurë që ju bo mirë shpesve! Më falin, po, si ka mundësi uj hol, i bon mirë togës, specave. Bon, speca dikës, të kënoqi kur i ha me grosh. Lum goje pallë sa bab. Dakor, zotri, më falni, ju si ju quajn? Cap. Cap? Po gjatë si ju quajn? Cap. Atë, zoti Cap, doni të dini pak më tepër nga ju për punët në bujqësi këtu në fshatin Takapas. A e punoni tokën? Hol. Ne këtu në Takapas e mielli me dahën, me misër, me domate, me speca. Nuk e di si po ma kap. E kap ke, babë, kap. Po, sigurisht që po e kap, sigurisht. E, pra, si një zhjot ju gazetarët. Dakord, po kush e punon tokën? Gruja. Si e ka emrin gruja? Vallahi, se di. Që kur e kam morë, e derit e shti, gruj kanë thirë. Po sot nuk ka dalë shkreta për të punu. Ka fillu në e kursë kompjutri ose anglishte? Po mërë ba, po. Kursë në anglishte se të kompjutri të kam mëru. Po të shi po la robët e lalë stem. Conit. Vdish para 2 javsh. E në thasht i kemi gati, thasht e a kemi në gjanë me konvor. Troni vetë edhe në kushlime. Me qëra mua beti, varezat ku janë këtu? Ke projshor. E në është shkru një tabele ty, liri, demokraci. Atër shumë faleminderit dhe mirë pafshim, gjithë mirat. E, Oberto. Na duhet dhe i tjetër e burë. Ja ku është, kapë, ma kapë shpetë, ma kapë. O zonjë. Avashti. Ate po i drejtojmë kësaj zonjë që se kemi përballë. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Më falin, si quheni? E se mos më qëtë në televizorët qënë, se më vjetë turp shef mitë. Leta e kom, leta. Po pas ke emër të bugur më leta. Falni juve këtu nga Takapasi jeni? Jo, unë jam kam Akapasi. Kam burin nga Takapasi. Po si. E vashtë, vashtë. Po që janë këto fshatra mëj? Njoni ma kap, titër Takapas nuk po mërë vesh gjo farmer jam. Nuk di gjo për zotin. Nuk di gjo. Më falni zonja leta. Gomari. E vashtë. Gomari për çfarë përdoni? Ose çfarë punë bën gomari? Për llogaritar. Po shekë të rola kriti mërqun. Më falë më i zënë leta, po nuk kanë e gabim nëse unë pysë se çfarë punë bën gomari ose sa gomeri keni mshat. WhatsApp! WhatsApp! A di që sa gomar ka mshati jonë? 12 cop me gjithë gazetarë!